محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك الحمد لله العلي الكبير اللطيف الخبير القائم على كل نفس بما كسبت والمجازي لها بما عملت نستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا ليخرج الناس من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط العزيز الحميد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الميامين المنتجبين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين Lavdi dhe falënderimi kërkon Allahut Azza wa Jall, Zotit të gjithësisë. Paqja, mëshira dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mbi familjen e tij të pastër dhe fisnike, mbi shokët e tij besnikë dhe mbi gjithë besimtarët deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra, çlirimi me këtë padyshim është njëra prej 4 ngjarjeve më të rëndësishme në mbar historinë e mesazhit të dërguarit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Së bashku me shpalljen e Kur'anit, me hijrën nga Mekka në Medinë, me luftën e Bedrit, çlirimi i Mekkës, paraqet njërë prej kthesave monumentale, historike, mu në mbar historikun e Islamit. Me 20 Ramazan, të vitit të 8, mas shpërnguljes së të dërguarit tonë Muhammedit alayhi salatu wassalam prej Mekkës në Medinë, shpërngulja e cila ishte për shkak të torturave dhe përsekutimit të cilat i sonte, në për të cilën ka kaluar komuniteti musliman, bashkësia e popullit të muslimanëve, ku 70 veta së bashku me të dërguarin e tyre Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe tonin e atit popu alayhi salatu wassalam, detyrohen që ta lënë vendlindjen e tyre me qëllim që ta gjejnë një jetë të lirë në Medinë. Pas 8 viteve për kësaj ngjarje, Muhammedi alayhi salatu wassalam hyn si triumfues, si ngatnjyes, si fitimtar në Mekë së bashku tashti me 10.000 veta. Edhe kjo ngjarje e madhe në histori quhet çlirimi i Mekës.
Me këtë rast i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i fal të gjitha ato të cilët i persekutuan, të gjitha ato të cilët i munduan, të gjitha ato të cilët i kanë probleme dhe të rashe në atë kohë muslimanëve dhe ati personalisht, për të dëshmuar se falja është mbi të gjitha, për të dëshmuar se falja është cilësia edhe virtyti më i lartë dhe më suprem njerëzor, edhe se gjahilieti i ka ardhur fundi, edhe gjahilieti është një e kaluar, edhe se ka ardhur koha për civilizimin islam, i cili bazohet në mëshirë dhe bazohet në falje. Prandaj, sot inshallah me lejen e Allahut dhe me ndihmën e Tij, do të flasim për shlirimin e Mekës, duke i zbërthyer në 3 pika fundamentale. Para do të flasim për marrëveshjen e Hudejbijës. Edhe atë si hyrje natyrale në atë se çfarë do të ngjajë në vitin e 8 pra mëshirimin e Mekës. Në 2 do të flasim për marshimin e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam dhe hyrjen e tij në Mekë pra me 20 Ramazan të vitit të 8 nga hijra, edhe në 3 do të flasim për ngjarjen ose për profimin e Hydbe, virin e Uthmanit, virin e Abu Talhas, i cili ka takuar familjen e Abdullah al-Hajabi, e cila është një ngjarje e cila ngushtë lidhet me shlirimin e Mekës, edhe tregon të gjitha faljen e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, lojalitetin e tij, besnikërinë e tij e kështu me radhë. Pra e para është marrëveshja e Hudejbijës, e cila ngjan në vitin ose ndodh në vitin e 6. Marrëveshja ndodh atëherë kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, meqense se shef në ëndrrën e tij se hyn në Mekë pas 6 viteve, pasi që e kanë lënë Mekën, si shta me ditëlindjen e tyre, edhe e kanë lënë shabën madhështore, ku çdo njeri prej tyre muhaxhirëve e ka pas në zemër, jo vetëm qabën, po dhe çdo gur prej guralesave të Mekës. Tashti të flakur nga malli, të djegur prej mallit për ta kthyr edhe për ta parë atë vend madhështore dhe atë vend të shenjtë qabën madhështore, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e shef në ëndrrat e profetëve janë hak dhe të vërtetë. Janë ato të cilët pra Allahu azza wa jalla ja tregon. Prandaj edhe në surën Al-Hashr, në surën Al-Fath, Allahu azza wa jalla ja bën me dia atij, pra dhe konfirmon ëndrrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ishte pjesë e shpalljes së Allahut. E shef në ëndër se do të hyjë së bashku me muhaxhirët edhe ansarët, do të hyjë në Mekë për ta kryer umrën. Muhalliqin ru'usahum wa muqassirin, me kokat të ruara, kuptohet në mine, masi që kryhet pra rituali i umrës, kokat e tyre disa do të jenë të ruara, e disa të tjera do të jenë pa të shefura. Ishte ky shenjë për pejgamberin alayhis salatu wassalam se është koha për të shku edhe për ta kryer haxhin në asaj kohe. Akoma nuk e dinte se për çfarë është fjala, është për haxh apo për umre. Edhe niset me 1400 sahabe. Megjithatë Kurejshët e ndaluan në atë haxh për me ardhur të mbrit pejgamberi alayhis salatu wassalam në Mekë dhe për ta kryer haxhin, edhe i dalin si prit përpara në vendin në periferinë e Mekës, ku detyrohet pejgamberi alayhis salam të strehohet në oazën e quajtur Hudejbija, e cila qëndet 20 kilometra prej qabës madhështore. Edhe në atë vend, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e bën marrëveshje me Kurejshët. Pala negociuese e Kurejshëve, në krye të palës negociuese të Kurejshëve ishte Suhejli biri Amrit, një negociator i mrekullueshëm. Megjithatë, nuk ishte vështirë në atë kohë të negociohet edhe të merret vesh me pejgamberin alayhis salatu wassalam, meqense vetëm ky e kishte lidh mendjen se çfarë do të lypin Kurejshët. Ai do t'ia plotësoj me kusht pra që të ruhen marrëdhëniet paraqësore, me kusht që të ruhet paqja. Edhe bërë këtë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Unë nuk do të hyj në detajet e Hudejbijës, por shkurtimisht vetëm rreth pikave esenciale të saj. E para, atë çfarë pranon pejgamberi alayhis salatu wassalam është që të hiqet Bismillahirrahmanirrahim. Marrëveshjen e Hudejbijës në kohë ka shkruar Muhammedi karramallahu wajhahu, biri i Abi Talibit.
Edhe pranon që të fshihet Ar-Rahman Ar-Rahim dhe të shkruhet Bismika Allahumme. Për shkak se Suhejli thot në nuk dim se çka ishte Bismillahir-Rahmanir Rahim. Na dim çka ishte Bismika Allahumme, edhe aja do të shkruhet. Pranon pejgamberi alayhis salatu wassalam. I thot, pastaj do ta hiqësh thot edhe këtë prej Muhammedi Rasulullah, të dërguarit të Allah, do të arresh aty i biri Abdullahit, na nuk njohim ty si pejgamber. Kishim njoft aty si pejgamber, kishim njoft aty si Rasulullah, ti do të hysh e dirshëm në Mekë. Por na nuk ta njohim ty atë epitet. Prandaj do ta shkruash atë se çfarë je, ai është që je i biri i Abdullahit. E pranon pejgamberi alayhis salatu wassalam edhe atë. Në kushti i tretë, i cili ishte më i vështirë për besimtarët. Për ata të cilët vetë sa kanë ngritur pra në Mekë, 20 kilometra prej Mekës. Ishin kaluar 100 kilometra për të ardhur aty. Është që këtë vetë të kthehen mbrapa. Mos hyn në Mekë, por të kthehen mbrapa e vitin e ardhshëm ta kryejnë umren në liri edhe në paqe. Edhe pranon pejgamberi alayhis salatu wassalam, thënë se çka problem. Po se ne nuk do na luftojmë. Na s'kenë ardhur me luftu, ne kenë ardhur me vizitu qabe, ne kenë ardhur si haxhin qabe. Edhe ne kenë ardhur për paqe dhe demonstrant paqe. Edhe pse sahabët e mëdhenj sikur se Omeri i biri Khattabit e refuzon këtë nen në madhe. Edhe kundërshton të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, do të tregoj se dërguari Allah padyshim që ishte më vizionar se sa ai. Pika 4, e cila po ashtu ishte kontroversë, ishte çdo kush i cili shkon prej Mekës me u bashkangjit kampit të besimtarëve në Medinë, duhet që të kthehet në Mekë. Vjen dikush i cili don me u bashkangjit pejgamberit, don me bëu musliman, konverton në Islam, duhet me u kthy mbrapa në Mekë, s'ka më ndjenjë të dërguarin nga Allahu sallallahu alaihi wasallam, s'ka ju bashkangjit atij. Mirë po, nëse në anën tjetër dikush nga Medina don me shku me u kthy mbrapa në Mekë, s'ka problem, ai do të shndruhet atje dhe të kthehet. Do ta kenë standardet të fishta vetë. Edhe pranon të dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe pika e tretë, që është dia për cilën pejgamberi alayhis salatu wassalam vazhdimisht që në fillim është përpjekur që ta realizojë, ajo është paqja. Edhe e lidhin paqen me Kurejshët për 10 vjet nuk ka luftë. Edhe jo vetëm Kurejshët edhe muslimanët, Kurejshët e Mekës edhe muslimanët e Medinës, por edhe alat të tyre, të cilët janë alat të Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe kampit të Medinës, edhe alat të bllokut tjetër i cili është bloku i Kurejshëve, edhe alat të tyre zguxojnë që të luftojnë me njëri tjetrin për 10 vjet. Do të thonë të nuk shkruhet paqja. Për këtë pejgamberi alayhis salatu wassalam ka shumë pemë ndoshta pikat tjera, të cilat ishin shumë më të mëdha për me arrit interesin e paqes, edhe për me mësu njerëzve të tij që të paktën vitin e 7 të shkojnë edhe ta kryejnë umren. Megjithatë, kjo pika e fundit të cilën përmendme, kjo do të jetë pika e cila do të thehet shumë shpejt. Pas 2 viteve, një prej fisëve alate të Kurejshëve, fisi i cili quhet Banu Bekr, do ta sulmoj fisin Kuza, edhe do t'i masakroj 12 veta prej këtij fisi. Edhe me çfarë do ta thejnë marrëveshje. Edhe ky lajm vjen te pejgamberi alayhis salatu wassalam 2 ditë më herë pasi që ka ndodhur që për atë kohë, e që ndajnë jashtëzakonisht i shpejt. Edhe atë, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam përgatitur shtrim për ta sulmuar edhe për ta sulmuar Mekën, edhe për ta kushtuar atë. Ajo çfarë ndodh është se ndërkohë do t'i bashkangjiten edhe fisët e tjera prej 10.000 vetë për t'i mësuar Mekës. I dërguari në fillim e msheh qëllimin e tij, nuk i thos se ku do të shkojë. Meqense se dihet mirë se në Medinë ishin të vendosur edhe ishin agjentët edhe spionët e Kurejshëve. Sigur ta tregonte qëllimin edhe destinacionin final ku do shkonte pejgamberi alayhis salatu wassalam, atëherë Mekasi do të përgatiten atje dhe do t'i pritshin. Për atë, pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk e tregon rrugën se ka do të shkojë dhe ku do shkojë në destinacionin final. Në vërtetë thotë do të shkojmë te fisi me sulmu fisin Khawazin. Ja pas arsye që të sulmuat ai fis. Me po ai fis do të
pjesa ose ai udhëkryqi ku ndahen dy rrugë për më shku Hawazin edhe te Mekka, faktikisht janë 70 kilometra. 70 kilometra pa mrit në Mekë i thot pejgamberi, tash kthehen për ta sulmuar Medinë. Për ta sulmuar Mekë. Edhe aty nuk ka pas kohë tashti që Mekka si të përgatitet. Ndërkohë, kur aviten edhe afrohen mu rrethët të maleve të Mekkës, Ebu Sufjani, diri Harsit, vjen për të negociuar me të dërgorin Allah dhe për të lypë që t'i falë, edhe mos të luftoj, se s'janë përgatitur për luft. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam refuzon, atëherë mëson Abbasi dhe i thot: "O Ebu Sufjan, thuj Muhammedit alayhi salatu wasalam, fjalë të cilët i kanë thënë vllazërit e Jusufit alayhi salatu wasalam, kur e kanë marrë vesh se ky është Jusufi. I kanë thënë: "Laqad a'taraka Allahu alayna wa in kunna min al-khati'in." Thot, ty të ka thënë, ty të ka ngritë Allahu mbi ne. Tash e kemi marrë vesh të te. Se gjatë gjithë saj kohë s'kemi ujë me kuptu, por tash në këtë moment e thëmë që Allahu ka ngritë, ka dallu ty prej neve. Edhe pse neve jemi mundu që të barkë saj kohë të pymë, me të nëshmu, jemi mundu që të shkelim, jemi mundu që të torturojnë edhe të torturojnë ty edhe atët kitarë të tuj, edhe mesazhet me cilin Allahu Azza wa Jalla ka obligu që ta kumtosh deri në fund me ndaluar. Tash kemi kuptuar dhe kemi marrë vesh se ti e vetë vërtet ti ngritur, ti dallon prej nesh, ti i lartësuar te Allahu, ne jemi ato të cilët kemi gabuar. Aty përgjigjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ajetin tjetër, në poshtë në surën Yunus, la tadrima aleikum al-yawm yaghfir Allahu lakum. Sot nuk ka dëm për ju, nuk ka frikë për ju. Yaghfir Allahu, ju falet Allahu sot. Wa huwa arhamur rahimin. Ai është ai i cili është më i mëshirshëm i të gjithë mëshiruesve. Kur i thot Abbasi, hajtë është i jepe shahadetin për para pejgamberit, ta pranon se nuk ka zot tjetër veç Allahut. I thot me vetë ta zotët kishin kënë diçka dhe nuk kishin dështuar sa, edhe nuk kishin fituar ti. Edhe nuk ka vetëm te zot tjetër veç Allahut, por kur vjen koha për të dëshmuar se nuk ka se Muhammedi alayhi salatu wasalam është i dërguar i tij, thot fi qalbi fiha shay, në zemrën time kam problem me atë. Edhe zia ka thënë e lirë me jetën. Allahu alë të mas mirë. Beshë dhe e fali dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe me ushtri prej 10.000 veta. Hynë në Mekke. Në Mekke, në rastin në atë moment kur të gjithë ishin shtruar dhe mshehur në shtëpijet e tyre, duke prisë se çfarë do të ndodhë me ta. Se çfarë do të bëjë pejgamberi alayhi salatu wasalam me ta. Edhe ky rast monumental, edhe ky rast historik të cilin bile edhe Bibla e përmend. Edhe llogaritet një prej shenjave ose paralelrimeve dhe mrekullive ka ardhur si të dërguarit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam që dëshmon edhe vërtetësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E gjejmë pra në ligjet e përtrira, në librin e 5 Musa, në kapitullin 33. Pargu 2, thohet se Allahu është paraqit në Sinai, është paraqit në Sair, pra në Sinai ku i Musa, në Sair apo në Palestinë Isa, edhe do të vinë në formë të dritës me 10.000 ushtarë në qytetin e Paranit, i cili është Mekka e sot. Padyshim, se Parani përmendet edhe në librin e Gjenesis si vendi i ku në të cilin gjinet Ismail. Ashtu me këtë emër Mekka njihet në djavën e tjetër, që është një prej mrekullive të veçanta, prandaj në ky moment, momenti i hyrjes pejgamberit alayhi salatu wasalam, i veshur me turban të zi, edhe këto ka simbolikën e vet. Turbani i zi ka qenë veshja edhe e melekëve në luftën e Bedrit. Se Allahu Azza wa Jalla i dallon edhe i dërgon 5.000 melekë, të cilët janë dallur me shenjë. Komentatorët thonë ka qenë turbani i zi. Mujahidi thot turbani i zi të cilën e kanë bërë, ose çallma, shufan, çallma e zezë të cilën e kanë bërë. Pikërisht me këtë çallma, ky pejgamberi alayhi salatu wasalam për të dëshmuar se ishte gabimtar, për të dëshmuar se ishte fitues. Edhe për të dëshmuar se te ai pes mbretëron kush natyra e melekëve. Prandaj thonë çfarë mendoj se do të bëjmë me ju sot. Po ti je fisnik edhe i biri fisniku, dhe të kërimot në kërim, këtë mojnë ata, thot, u frushu fejnë kum të lata.
Thot dilni, fe inna kum tulaka, sot jeni të lirë. Edhe ishte lirë ai I cili është struktur dhe mshehur dhe ka lypur garantinë e Abu Sufjanit për mja pa shetin edhe Abu Sufjanit. Edhe atjerë hynë në qabe, I falë të rekat, e pastron qabën prej idoleve si që dinë edhe to gjallë, haku e zenë të batërit e batër e krenzën. Tu është një rast I tretë të cilë në shkoj që të ndajnë në juve, është gjithë rrafim I mrekullushëm, edhe shumë prekës, I shejbes dirit të Uthmanit e bin Talha. Familja e Ebu Talhas janë familja të cilët janë kujdes me shekull për qabën mashore. Klani I tyre I Abdudar ose Hydbe kanë pas në garantinë tyre ose në kujdesin e tyre 3 gjanë. Gja parë që kanë pas kanë qenë flamurin e Kurejshve, kanë pas o kanë ndorë. Në ndë e kanë pas në duhen, ose liva, para e dyta në duhen, ose e koncilin e Kurejshve, parlamentin e që fanë sot, me gjyën e sot. Edhe treta, që ishte dhe ma dhe marën s'ishmja, është el hijabë ose qelësat e qabës. Ta kanë qenë kujdestar të qabës. Pra dhe janë qëtë abdudar ose shërptor të qabës. Në anën tjetër, visi I pejgamberit ose klani I pejgamberit a.s. Hashimit, te I kanë pas vetëm 2 gjanë. Gja parë, kanë pas përsipër ujitjen ose dhënien e ujit, shpërndarjen e ujit edhe ushqimit për haxhit. Ja është ka qenë në kompetencat dhe ingerencat e tyre. Imam Aliu ka vënë prej pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe ka thënë merrja xhincat Uthmanit birit Talhes edhe I bashkangjit neve. Ti kemi se sa janë dorën tonë. Edhe kur shkan edhe lyp, nuk ja përsëri Imam Aliu, por I thotë edhe thotë Osman, I bjerë qelësat e qabës. E ishte edhe një gjë interesante këtu se para se vinë deri te shpërngulja, pejgamberi alayhis ka mja lyp edhe një herë përpara Osmanit qelësat e qabës me Allah. Edhe Osmani s'ka mja dhënë, pejgamberi ka thënë të shvjet dita shpejt ti keni një dhënë qelësat e qabës, sa s'kene pas shaje. Sa të ka dhe? Edhe I thot Osman, qelësat e qabës. Edhe Osmani thot I kam shpi. Edhe shkon në shpi edhe I thot nanës vetë, po nanë, thot karë Muhammedi më ljubë qelësat e qabës, I jep qelësat e qabës. Thot nana, jashtë që janë për sotit, thot dhe t'ja jep shto se a shëtë thot I të shpat, le ju frigjenme edhe sejfu min salbi. Thot do t'dalë, thot kjo shpat, thot prej ko vizitarë sa në sëspire. Edhe shka qajnë se për I djali I bërë me brasët e për parasaj dhe jep qelësat e qabës dhe kërë jep pejgamberit alayhis salatu wassalam. Për hy Muhammedi alayhis salatu wassalam qabën e pasrëm qabën prej idoleve zbret ajeti I surës An-Nisa. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana samian basira. Allahu ju obligon juve që t'ja çoni amanetin atyre të cilët I takon amanetin në vend. T'i çoni amanetet në vend atyre që I takojnë amanetet. Amanet janë qelësat e qabës Osmanit edhe ati visit Benu Talha. Edhe ose Abdudar, edhe atyre duhesh o I dërguari Allah me akthy. Pa marrë parasysh janë musliman e nuk janë musliman. Edhe nuk ishte Muhammedi alayhis salatu wassalam I ka falë vetëm musliman, I ka falë gjithë. Se s'ka qenë kushti amnestis me hyrë në Islam, nësë njëherë kushti ka kënë vetëm që mas me dalë me luftu për para me që shpatë në kundra atyre kushtrisë të cila vjenë. Kush da I cili ka të regu qëllime pajësore, a I ka qeni falë. Kush da I cili është përtjekë që të shprejnë rezistencë violentë, ose të dhunshme me shpatë, të dojnë, janë marvasa kundra ti. Kjo është e. Eme ja këtën pejgamberi alayhis salatu wassalam, thotë, o Osman, ja ku I kesh qelësat e qabës. Nuk pa ti na punë, por thotë Allahu I madhërisht me ka zbrit ajetin edhe ti galan ty edhe do t'i kesh deri në ditën e gjykimit, do t'i merr prej dorës së thotë vetëm zullumçari. Edhe sa të kësaj dita qelësat e tyre gjenden në dorën e kujt, në dorën e Hydbe ose tash ata quhen shejbijin. Unë kam pas dëshirë që t'ju tregojnë edhe tregimin e shejbes. Së shpejti, shejbes I cili ishte djali I Axhës I Osmanit, edhe I cili do t'i trashëgojnë të qelësat e qabës. Ky njeri në luftën e Hunainit, masi që pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka ndëruar kështu planin e tij, ja ka thënë mbrapa qelësat e qabës.
Edhe masi që I ka falë dhe I ka nëstu gjithë, vendosë që me batën tëtë me pejgamberin alayhi salatu wassalam në luftën e Hunenit. Edhe në luftën e Hunenit, me qenë se ka dashur Muhammed për faktin se Aliu dhe Hamzaja kanë bra babën, Osmanin, edhe Talhen Axhën e tij. Edhe kë shikon çdo moment në betejë, kur pejgamberi alayhi salatu wassalam do të shpeshët nga roja, për ta sulmuar dhe për ta vrarë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në imam parasysh e thot I vinte nga djathta Abasi. Thot Abasi për ndryshe ka qenë njeri shumë I gjatë, 2 metër njeri, qenë I madh. Edhe ka pasur mburojën e parë. Edhe thot unë ja di, thot nga ana e djathtë, kur thot Abasi thot nuk e lën djalin, nuk e lën libën e vet pa e mbrojtur. Thot kthehen thot nga ana e majt, thot ishte Ebu Sufjani I biri Harisit. Haris ka qenë Axha më I madh I pejgamberit alayhi salam, ashtu kjo Axhi. Valla ka qenë I rrethuar me familjen e vet I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam. Asnjëri as tjetër, as nga djallta, as nga majt, thot nuk ka kusht thot që mund t'i afitet atij. Atje thot provohen nga mbrapa. Thot kur des sa ka shumë të shpinën për një ra atij, thot erdhi tek unë thot një vetim e cila gati thot nuk ka djeg fare. Edhe I mbulova ato sytë e mi sa që mendova se më qarrutën sytë. Derisa e liva zanën e pejgamberit më kthy mbrapa dhe tha ja shejbu, për ka në shejte. Thuaj se ka le me thinja. Për atë në gjuhën arabe shejt e ka do thot thinj. Do të thonë ose të bardha të flokë. Kështu që ashtu dhe I ka meci lakap pasaj edhe ky emër. Edhe pejgamberi kur ka në shejbe, por e dërguar Allah me tefkhim, domethënë me imzat çortus, I thot ja shejbu. Thot o shejbe. Thot udnu minni. Mua vetë o shejbe. Edhe ja vite shejbe, edhe I bjen të gjosë shejbes 3 herë. Edhe I thot Allah me akhrij minhu shejtan. Thot o Zot, nxirë shejtanin thot prej zemrës time. Thot shejbe në shkruan të shkryt moment. I e ngrita sytë të mi ka pejgamberi alayhi salatu wassalam. Nuk pash njeriu I cili për mu ishte njeriu më I urrejtur. Në atë moment u bë njeriu më I dashur. Mu mush zemra ime me dashurinë tënde, edhe me këtë fe. Edhe kur shafova. Edhe tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, thot shkolla tashti edhe I luftoi kundër armikut ja kundër meje. Edhe fillova me luftu kundër armikut. Edhe pse ky ishte bashkangjit radhave të besimtarëve. Por është frutë të tyre për të luftuar për navit lashkat e luftës kuptohet, por dy ka pas një agent tjetër mbrapa, aja është për ta vrarë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E pastaj edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam takohen me të, edhe I tregon pejgamberit pa I thënë se çfarë ishte qëllimi I tij. Edhe ky bie shahadet të parë. Edhe bëhet një prej besimtarëve madhë të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam deri në fund edhe familja e tij e trashëgon pastaj I trashëgon çelësat e Qabes, domethënë prej birit Axhës tij vjen trashëgimia tek ata dhe derisa tek kësaj dite quhen shejbiin, ata që I kanë çelësat e Qabes mashtore. Në fund si konkluzion, çka kuptojmë? Kuptojmë shumë gjëra. Ajo se çfarë ka ndalyer, edhe ajo çfarë ka fituar, edhe ajo çfarë ka treguar viktori ose fitore në shërimin e Mekës ishte falja të dërguarit Allah sallallahu alaihi wasallam. Si pjesa më e lartë e civilizimit. Sigmund Freud thot në një thënie e tij, thot civilizimi ka filluar atje tek njeriu I parë, atje kur njeriu në vend që me çujt me gur ka filluar me kthy, atje kur I shëllu, ka filluar me kthy me fjalë. Edhe qoshin ato fjalë ndoshta edhe nënshmuese, por gurin e ka hedhur, edhe ka filluar në mënyrë verbale domethënë me zhvilluar konfliktin. Kjo shkalla e parë e civilizimit. Për po pejgamberi alayhi salatu wassalam I kthen me fjalë, por me fjalë të mira, me fjalë të bukura, me fjalë false. Jo rastësisht kjo ngjarje ndodh në 10 ditën e fundit të Ramazanit, atëherë kur vetë pejgamberi alayhi salatu wassalam është koha kur Allahu azza wa jalla na shëron prej zjarrit të xhenemit. Nëse dome që të jemi të falur, duhet që të jemi në gjendje që të falim të tjerë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam I ka falë ato 10 ditën e fundit njerëzit. A jemi neve në gjendje që të falim ato të cilët ndonjëherë na kanë bërë të keqe, ndonjëherë na kanë nënshmuar, ndonjëherë na kanë tradhtuar. Kjo është pyetja të cilën ne duhet që t'ia shtrojmë vetes, edhe të përballemi me të, inshallah Allahu azza wa jalla e forcë.
Edhe iman të mjaftueshëm që të jemi për atyre të cilët falin të tjerët, në ndryshë edhe neve të jemi të falur. Lutja Allahu azza wa jalla na falin neve, na falin pritërit tonë dhe të gjithë besimtarët në ditën e fundit të mërit. Parativo alhamdulillah rabbil alamin. A vitul e parë të rëpani pa të vëndë për të të tonë se të janë prapë se s'ka në vitul e i make some room, make some place for our brothers who are standing here. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dear brothers and sisters, the conquest or the liberation of Mecca is one of the four most important events in the history of Prophet sallallahu alaihi wasallam mission and message. With the beginning of the revelation, beginning of the wahy, with the migration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from Mecca to Medina, with the battle of Badr, the conquest of Mecca or the liberation of Mecca, it represents the turning points in Prophet's history. Thereof, it is considered to be the highest level of tolerance. It is considered to be the highest level of forgiveness shown by Prophet ﷺ when he, together with 10,000 soldiers, entered the Mecca and had forgiven to everyone who wronged him. Therefore, Washington Irving, in his book, The Life of Prophet Muhammad ﷺ, for him, this event, this moment, this forgiveness, the conquest of Mecca was enough to prove the truthfulness of the message of Muhammad ﷺ and to say that he was a real prophet. Because only the one who is in the supreme instance and who came as a conqueror from that instance to forgive those who deserve the justice and vengeance is only a prophet able to give a forgiveness. Therefore, considering this event one of the most important events, I will discuss about it from the three standing points. The first is the Treaty of Hudaybiya. The second one is the Prophet's march into Mecca. And the third one is the story of Hydbe al-Abdari. Very briefly, the Treaty of Hudaybiya came after Muslims and Prophet Muhammad ﷺ were prevented to enter Mecca and to perform their pilgrimage. Although they came in peaceful intentions. However, Quraysh, they sent a negotiator to negotiate with Prophet ﷺ, and that was one of the famous ones, Suhail ibn Amr. And it wasn't too hard to negotiate with Prophet because he agreed on all demands that Quraysh asked, or Suhail in this case. When he asked to remove Bismillah ar-Rahman ar-Rahim and instead of that to put Bismika Allahumma, Prophet didn't have a problem with that. When he asked to remove Rasulullah, although Imam Ali had a problem to remove it, he said to Prophet, you remove it with your hand, I cannot do that. Prophet Muhammad ﷺ again did it as well. He removed Rasulullah and put there Ibn Abdullah, or son of Abdullah. The third thing that he had to agree is that there will not be pilgrimage or Hajj this year, but next year they have to return back, like 250 miles back after they almost came to Mecca to perform Hajj. They had to return back and come next year to perform Umrah. Prophet said, no problem, we can return back. When also they asked that everyone who comes from Mecca to seek refuge to Medina and to join the camp of the believers, Prophet Muhammad ﷺ said, actually they were asked not to accept him, they were asked to return everyone who will come to join them from Mecca. Everyone who came as a believer from Mecca to Medina, Prophet Muhammad ﷺ was required to return him back, regardless if he is a Muslim. He is not allowed to accept him or to give asylum to him. But on the other side, when someone from Medina wants to go back to Mecca, no problem, he should stay there. So double standards. Prophet agreed upon that. And the most important thing
was the Prophet ﷺ. He did all this. He stepped down and showed the ultimate tolerance only to achieve peace. And they did. The last article of the treaty was the 10-year peace between Quraysh and Muslims. And not only between Quraysh and Muslims, but between Quraysh allies and allies of Muslims in Medina. And that treaty was supposed to be for 10 years. There is no war between. This treaty will be broken very soon. After 2 years, the tribe of Banu Bakr, they will attack the tribe of Khuzā, and they will massacre and slaughter dozens of the members of the tribe. In that case, Prophet Muhammad, when he heard the Jews, he got very upset, because there is only one thing that he couldn't tolerate, and that is a betrayal. He never tolerated a betrayal. And he gathered the army of 10,000 people marching toward Mecca. In front of Mecca came Abu Sufyan, asking him to forgive him, and not to attack Mecca, and not to enter Mecca. And then Abu Sufyan, he tried to appease Prophet Muhammad ﷺ, saying to him, لَقَدْ آثَرَكَ اللَّهُ عَلَيْهِ. Almighty Allah had distinguished you among us. You are in the highest position regarding Almighty Allah than us. We are those who are sinful. And then Prophet ﷺ said, لَا تَثْرِيبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمِ. As Yusuf ﷺ said to his brothers, there is no harm for you today. There is no fear for you today. يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ. May Almighty Allah will forgive you. وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. And He is the most merciful among those who show mercy. And so when he entered with an army of 10,000 people, in a victorious manner, showing the supremacy over everyone. And this event is written in the Torah, in the 5th book of Musa alayhi salam, in the book of Deuteronomy, chapter 32, verse 2, showing that the Lord will come from Sinai, will come from Sinai or from Palestine, from Sinai through Musa alayhi salam, from Palestine through Isa alayhi salam, and then will appear in the army of 10,000 people who will enter Haran. Haran is the city of Mecca, the city of Ismail alayhi salam, also mentioned before in the book of Genesis. So this is how much important was this moment. And Prophet alayhi salatu wasalam, as a supreme leader, as a triumphant, came and forgave everyone. When they asked, what you are going to do with us? He said, "Ukhruju bainakum tulaqa." Get out of your homes. Everyone is free today. There is no harm for anyone. La tathriba alaykum al-yawm. There is no harm for any of you. So he forgave to everyone. Then there is another remarkable moment when Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, after praying 2 rak'ahs in Kaaba that he missed for many years, he didn't have that opportunity to see Kaaba, to pray in Kaaba. Now came that moment when he needed to clean the Kaaba from the idols, false idols, and to bring it in the original shape and form that Ibrahim alayhi salam and his son Ismail built it. And that's the difference. Because Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam came to establish again the religion of Ibrahim alayhi salam, and to bring Kaaba in the primal form and shape and state. So he cleaned the Kaaba from the idols. He said, "Jal haq wa zahq al-batil." And then before that, he asked for the keys of Kaaba, and the keys of Kaaba were on the hands of the family of Abdullah, precisely Uthman. When Uthman went to his home to get the keys from his mother, of course, she refused to give the keys to Prophet Muhammad. He said to her mother, "My mom, if you are not going to give me the keys of Kaaba, you see this sword? لَا يُخْرِجَنَّ هَذَا السَّيْفُ مِنْ صَلْبِي." You will see the edge of this sword coming out from my back. I will kill myself here in front of you. And of course, she gave the keys to him. And it is very interesting
that Prophet Muhammad used to ask him the keys before he left to Mecca, before the migration, when Prophet Muhammad was weak with the others, but he didn't want to give him. And then Prophet said to him, soon will come the time when you are going to hand me those keys. And you are going to give them, and you are not going to have a choice. And that was the day. And when he opened the Mecca, and Ali radiallahu ta'ala anhu asked him, وَكَرَمَ اللَّهُ وَجْهَهُ, asked him to join those two things to them. First was because the family of Abdul Muttalib, actually the family of Hashemites, they had two things on their care, or they were custodians of two things. The first thing that they were custodians was the sipaya, to spread or to distribute food and drink to the pilgrims, or to hujjaj, to people, or people who come to perform Umrah. In the other side, the family of Shayba, or actually Uthman, they were in charge for three things. In their hands, they had the flag, the Quraysh flag, they had Nadwa, or the council, or the parliament of Quraysh at that time, and the most important thing was in their hand, what? Al-Hijaba, or the keys of Kaaba. So when Ali radiallahu ta'ala said, give us the keys, join us, make us those who will be the holders of the keys, because those are mushrikun. So why they have to be like the holders of keys and their custodians? Prophet didn't say nothing, but Almighty Allah sent the revelation. Inna Allah Almighty Allah is asking you to return the trust to those people to whom they belong, to whom the trust belongs. So return the keys to the family of Uthman ibn Abi Talha. And Prophet ﷺ gave him the keys and said, خذوها خالدة ثالثة لا يأخذها منكم إلا ظالم. Take those keys. They are yours forever. There is no one. Only tyrant can take those keys from you. Nobody else. Nobody normal. And this is the tolerance of Prophet Muhammad ﷺ. This was his aman, and this was his ability to forgive everybody. And in conclusion, what we learned today, that the quality that was superior and that won on the day of conquest of Mecca was the quality of forgiveness, the quality of tolerance, the quality of mercy. That was superior, and that was the new step, or the new stone in the building of civilization of the mercy, over the civilization of Jahiliyyah that was supposed to go to the past. And the second thing that we learn is, in order, if we want Almighty Allah to forgive us, we have to forgive the others. It's not an accident that this event happened in the 10 days of Ramadan, when Almighty Allah deliberates people from hellfire and forgives them and liberates them from the punishment. If we want to be deliberated from Almighty Allah's punishment in hellfire, we have to forgive the others, those who wronged us, those who harmed us, those who betrayed us, those who cheated upon us, those who insulted us. Are you ready to do that? This is the question that we have to engage and indulge with, every one of us, before we leave this blessed month. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من التوابين، اللهم اجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربة إلا نفسته، ولا حاجة لنا لك فيها الرضا ولنا فيها الصلاة إلا قضيتها لنا يا أرحم الراحمين. آمين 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 والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.